Mishtë të Rezedili, besoj e keni kuptuar nga sigla, jemi tashmë në hapësirën e lirshme Pink Report. Kemi këtu pranë mikeshën tonë Xhulia Karavella, e cila është pjesë e emisionit tonë Rezedili me materialet e herë pashershme që përgatit për personazhet një orë. Xhulia, përshëndetje. Përshëndetje, Nida. Të rojë gëzuar, sepse si jemi takuar për këtë vit të ri, shpresoj që të shkojmë bardhë dhe për ju. Faleminderit edhe për ju gjithashtu. Faleminderit. Mirë, do të kemi edhe sot një intervistë të këndshme, apo jo? Kë personazh na keni sjell për kuriozitetin e shikuesve tonë? Këtë herë në Pink Report vjen aktoria Jenny Halluli. Është një aktor të cilën e kemi parë shpesh në zhanrin e humorit kryesisht, në spektakle si Portokalli dhe tashmë në 2XL, ku është vendosur. E në fakt kemi biseduar me Jenny rreth karrierës së saj artistike të kohëve të fundit, por jo vetëm, para disa muajsh ose një vit më parë le të themi ka qenë pjesë edhe një teatri, siç është konkursi, i cili do të jetë pjesë edhe disa festivaleve të ndryshme ku do të mund të vlerësohet me çmime të ndryshme. Gjithashtu nuk kemi lënë pa cekur fokusin e jetës personale me Jenny, në jetës private. E kalon pak sa në hije deri tani, nuk e di, do ta dëgjojmë se çka thon. Do ta dëgjojmë pasi ka zbuluar një pasion të saj, i cili është i kahershëm në fakt, siç janë motorat Harley Davidson. Pasioni i saj për muzikën rock deri diku, e cila do shtyn me pasionin e motorave, domethënë duket se është një kombinim i këndshëm. Shkojnë mirë. Se si këto kanë ndikuar në karrierën e saj, në formimin e saj si artiste, planet rreth kinematografisë. Pra, po shohim një Jenny, le të them, një shumë dimensionale, që duhet ta shkëpusim pak vëmendjen vetëm në aspektin e humorit, siç jemi mësuar ta shohim deri tani, po dhe në përfshirjen e saj në role të pjesëve të ndryshme dramaturgjike, dramatike, por edhe pse jo plane në kinematografi. Në fakt është pak e çuditshme sepse kur e sheh Jenny ti jep tjetër përshtypje, ndërkohë që gjithë kjo që po diskutojmë, një vajzë duket një në pamje të parë një vajzë e ëmbël, lozonjare deri diku. Me atë pamjen e veçantë, me ato flokët e kaçurëlet kuqe. Por në fakt fshihet një karakter mjaft rebel, edhe këtë ka theksuar edhe gjatë intervistës sonë, madje edhe sa e përket preferencave të njerëzve të saj të afërt, të cilët nuk janë në fakt shumë pro pasionit të saj për motorin, duke patur parasysh edhe rrezikshmërinë që deri diku e kanë frikë familjarët. Është vërtet gjithmonë, po. Ka dashur ta theksoj edhe këtë në fakt gjatë intervistës. Mirë, unë atëherë mendoj që të ndjekim materialin sepse nuk mund të zbulojmë të gjitha. Duam që shikuesit tanë të dëgjojnë vetë nga goja e Jenny ato çka ka shprehur për mikrofonin e Pink Report. Xhulia, unë të falenderoj, do të shihemi përsëri bashkë javën e ardhshme me të tjerë personazhe. Patjetër, Nida, faleminderit. Faleminderit juve. Atëherë miq, të shohim se çfarë ka shprehur Jenny Halluli për mikrofonin e Pink Report këtu në Rezetielli. Mister Rezedili dhe të Pink Report, përshëndetje. Jemi rikthyer edhe këtë javë në rubrikën e emisionit tonë, në fakt jemi rikthyer edhe këtë vit, le të themi, me rubrikën tonë, është vitiri viti 2014 dhe këtë herë do ta çelim me Jenny Halluli, aktoren e njohur, e cila tashmë është në apartamentin 2XL. Përshëndetje Jenny dhe të falenderoj shumë që je pjesë e Pink Report. Përshëndetje, faleminderit juve. Atëherë, duke u rikthyer kësaj pjesë së atmosferës festive, si keni kaluar pushimet, ku ishit, diçka për publikun tonë? Pushimet në fakt tani filluan, ne kemi qenë deri më tat 28 duke punuar, morëm me xhirimin e natës finale tek 2XL-ja. Pastaj pjesa tjetër ka qenë pushim shtëpi. Pushim në Thonjza, se pushimet e vitit të ri bëhen duke bë punë, duke bën e gjumë ëngër, duke bë bazar, kështu gjërash. Pastaj pjesa tjetër, nata vitit të ri ishte pjesa që neve dolëm tek fisi, u festua familjarisht. Pra andej shumë pak unë erdha këtu në Still Wings, që bëra gëzuar me shokët me shoqësh dhe pastaj i kanë shtëpi prap. Duke qenë shumë rrëmuj, unë kam preferuar një 4 vitet e fundit të mos dalë me datë 31, po me datë 1 që është më qetë edhe mund të shijoj më shumë. Qoftë për të kërcyer kam vend. Jam e lirshëm. Tamam. Pushimet fillojnë tani. Data 3 e mbrapa. Ka qenë që ju jeni dhe pjesë e Still Wings, pati ndonjë organizim, diçka festive për mbrëmjen e ndërimit të viteve?
që Albi Rapa, një djalë shumë i talentuar, sigurisht i madh në mos, që ishte live me kitarë, vetëm, solo, që mbajti shumë bukur 4 orë rjeshtë, më thënë. Kjo qetë pjesa këtu, ishte qetë, nuk ishte fuqishëm, do më thënë, si që mund tishtë në për pjesët e tjera të blokut, po që shkoj ëmbël si natë. Ndërkose përket të mbrëmjes në 2XL, që ishte një ndërmbrëmjet gala, le temi sa e përket fundit të vitit, si ishte, si shkuan, nuk e di, regjistrimet, gjirimet, personajët që erdhën pasi pati një sër personajësh të rinj, të njohur? Që një natë ngarkuar, se që 10 ditë përgatitje veç për atë natë, pati të ftuar shumë, Flaka Kelani, Piro, kështë të tjetër, së më kujtohet, Doktor Flori, po, së që një pesë quna, se më duket sikur kanë kohë që një kemi bërë, po që intensive puna për realizimin e numrave, po që duke qenë, duke unisru nga pjesa e interpretimit në një improvizuese, ishte pak e lodhshme, se i thonë 4 orë spektakël edhe nuk është kollaj. Ne nuk është se kemi skenare gati, kemi subjektet gati, kemi ngjarjet gati, pasa pjesa tjetër ndodhe gjitha aty. Dhe tamam, lodhje më e madhe ishte për çunat Albanon edhe Julin, cilët kanë qenë në fokus gjithë natës, pra ta ishte më e lodhshme. Po që sigurisht e gjitha ka lodhje në vetë. Unë mendoj që shkoj me sukses, nuk e ditani, nuk jam bërë pjesë e komenteve, rritë që larkë se nuk dua, po që pak të në ato në shpi që më thanë, nështë në knajshë, se ditani. Urejt në knajshë dhe tjerët. Ndërko, një bit më parë, pra disa muaj, që keni qënë pjeset e teatrit, pra keni pasu mësit menagjoni dy gjëra dhe televizionit e teatrit në konkursit, dhe morën veshë do t'jenë në festivalit, dhe rritë do marit pjesë në festivalit të ndryshme, që mund da rëpeni diçka më tepër, ju konkuroni për do një qëpim të caktuar? Ne ishim e shfaqin konkursit në Shqiptari Macedonisë Kushtrim Bekteshi, që ishte regjizori, neve bëm një konkurim atje, nuk morem asë shmim, po u pritëm shumë një, sigurisht, dhe tani presim, janë edhe 4 shfaqe tjera që do dalje në festival, dhe presim, tani, kush është ai që nuk e do të shmimin, ne për këtë punojmë, dalim mirë, të përfaqësohemi mirë jashtë shtetit tonë, dhe si do që tjetë puna, e rëndësishmë është që neve të përfaqësohemi denjësisht. Edhe që se s'merren çmime, sepse normalisht gjërat bëhen edhe me pak... Kështu? E rëndësishmë është që njerëzit na pëlqejnë, domethënë publiku të ngelet e kënaqur. Pjesa tjetër pastaj ja lejmë formaliteteve të festivaleve, ku dy. Sa i përket projekteve të reja në teatr, do ju shohim sërish? Po pres, në qofë se mund të më vindë një ofertë për pjesën fund sezoni që e kemi 2 muaj pushim, su veç në këto muaj mund të punoj jashtë televizionet, me shumë qef dhe punoja, po që fundjavat që më blokon për shumbull emision 2XL, nuk e pranojnë do të më thënë që mund të luaj fundjavat të fundjavë të atër, nuk është nuk bëhet do të më, edhe në qëse dua unë, apo drejtu si emisionit tim. Êshtë jashtë mundësiva. Duke këtër një ndër pasioneve tuaja më të mda, si që është motori. Ne dim që ju i pëlqen shumë Harley Davidson, dhe diçka më tepër si lindi, grupi me cilin ju qëndroni, udhëtimet që bëni? Në të vërtet, neve kemi 4 vjetë që dalim në përudhëtime bashkë me grupin Steel Wings, për shëqatë, që është e para dhe e vetëmja në Shqipëri. Unë jam njohur me Gent Bacon, si fillim se punonim në Portugalia së kohë, edhe nga aji bëra rrugën e parë gjatë, që ka qenë një dëshirë e fshetë e imja, që dollën pa në atë kohë. Duke që unë dashurova me atë rrugë që bëra,
u futa intensivisht tek pjesa e motorit, ku gjeta veten, ku kuptova pasionin tim, ku kuptova se çfarë dua unë, se ku ndihem më mirë, më e qetë dhe e lirë. Ishte pjesa e motorit. Dhe që nga ajo kohë unë kam qenë vazhdimisht në shoqatën e tyre, ata vazhdimisht më kanë marrë mua në përgujtë dhe jam pjesë tani është bërë familjare gjëja, ku se cili prej nesh, domethënë, është bërë vlla me njëri tjetrin, se është grup prej 30 vetash, kështu që. Se përket etapave të fundit, ku do të jenë udhëtimet e radhës? Tani është koha e dimrit edhe rrugët janë më të kufizuara, se ka shi, ka ngrica edhe nuk është fort rehat, është e rrezikshme domethënë që të bëhen rrugë të gjata. Brenda për brenda Tiranës, Durrësi maksimumi lëvizet. Po pjesa tjetër pastaj është problem. Mbas shkurtit, fillimi i marsit fillojnë rrugët e gjata që hapet bëhet dhe guidat zyrtare ku ikin mbi 2-3 orë udhëtime, domethënë. Po plani që kanë Steel Wings për momentin është Route 66 në Amerikë ku do shkojnë disa nga pjesëtarët. Shohim që jeni një vajzë e pasionuar mbas rokut, e pasionuar mbas motorave. Në fakt sa ka ndikuar kjo pjesë e karakterit tuaj në artin tuaj? Pasi kuptohet që aktorët, përkombëtarët, gjithë artistët çojnë pjesë të vetes tyre në artin e tyre. E dua rokun si rrym, po që nuk është se jam shumë dhën pas ti. Rok jam si natyrë. Jo, se shije muzikore më tepër. Duke qenë e tillë, jo që më kanë ndihmuar, por që gjërat kanë ecur paralel. Unë kështu kam lindur, kështu jam. Kjo është e brendshmja ime. Duke qenë kështu, unë jam më çlirët edhe më dhën pas pjesës pjesës krijimit, pjesa e artit, e kupton? Arti edhe liria e mendimit, e liria e jetuarit shkojnë shumë paralel me pjesën e motorit. Kjo është gjëja që neve na ka lidhur. Pika e lidhjes, se secila ka lindur në një moment caktuar, kështu natyrshëm. Dhe janë bërë bashk. Fakti tregon që duke qenë që disa drejtime kanë ardhur spontanisht, pjesa ime e brendshme rock, do thotë që unë kështu u qen kam. Edhe më kanë ndenjur mirë bashk. Kemi lexuar në fakt që jo të gjithë pjesëtarët e familjes suaj janë dakord me pjesën e motorit, pasi është disi rrezikshëm le të themi. Në fakt nëna juaj e ka pranuar tashmë këtë gjë, që ju pëlqen motori dhe pse jo të keni një Harley Davidson në të ardhmen. Unë këtë të harroj, domethënë, si fillim. Nuk kam për ta pranuar kur, po kur, jo vetëm pjesëtarët e familjes time, po çdo individ 40 e sipër, 40 vjetë e sipër, sepse akoma nuk është thyer kjo së tabu, nuk e perceptojnë dot ata, një femër që ju në motor, nuk mund e ndot ata, tja u pranoj logika, fare, nuk e kap, kështu që me këtë gjën unë kam luftuar edhe e kam parë të pamundur, unë do vazhdoj të luftoj, po që e di shumë mirë që nuk ka përtu arrit asgjë nga kjo. Po që unë mundohem të ruaj edhe pjesën e tyre, merakun e tyre, sepse kanë shumë drejtë, në motori është rrezikshëm. Po nga ana tjetër është një gjë që unë nuk e frenoj dot. Tani edhe kundra vetes time nuk dal dot. Edhe kundra atyre më vjen keq. Tani mundohem të bëj një lloj bilanci midis pjesës time edhe merakut. Më herë pas herë ja dal, herë pas herë kam debate, kam sherë, kam indignata me shumë të drejtë, po ata nuk e kuptojnë dot kërkund pjesën time. Unë mundohem deri diku, se unë jam e re dhe më takon mua, domethënë që të jem më tolerante në këtë pikë. Po që edhe unë nga ana tjetër, domethënë, nuk e vras shumë mendjen, se nuk dal dot, domethënë, kundra kënaqësisë time më të madhe, që është vetëm ai. Në fakt duke patë parasysh të pjesën e tabus, ishte kësuat, sa femra janë sot pjesë e organizatës ku ju jeni të këmotorat që marrin pjesën të udhëtime si ju? Asnjë. Pikërisht, ky është problemi, do më thënë.
ka femra që duan shumë, në të vërtetë duan shumë, po që hasen edhe ato në të njëjtat vështirësi. Pjesa e rebelizmit tim është ajo që nuk kam ndjek gjatë gjithë kohës. Dhe nuk e kam vrarë mendin fare, plus aktrimi, shkolla që unë kam bërë, ma ka lejuar pak, domethënë kam pas një dorë edhe nga kjo, edhe që njerëzit e kanë kuptuar çik më ndryshe. Po nëse vjen një gocë tjetër, ku diun nga juridiku. Por shumë është fare e pa perceptueshme. E imja është çik, edhe ha deri diku, pa atyre jo. Jo, dhe atyre unë mbetet vetë thjesht ëndër, e kupton? Kurse unë ëndër kam vetëm të kem motorin. Këtë kam pjesë, sepse duke qenë që nuk ma dun, nuk ma lejo, unë nuk mundem do të ecë gjatë kohës në motor, që më ka ngelur pak kështu, po që është prapë është një plan që është në përpunime në sipër, është në furrë. Duhet të ndalesh pak edhe jeta private. Si e gjen 2014-a Xhenin? Ka 2011, 12, 13, unë jam vetëm. Kemi të cakoj që jemi vetëm. Po, ka qenë vit shumë i ngarkuar 13-a, uroj të jetë 14-a më i qetë, e duke qenë i ngarkuar nuk kam pasur do të mundësi që të mendoj për gjëra personale, private. Ju keni qenë gjithashtu pjesë e një prodhimi kinematografik ndër të parët komedi romantike shqiptare që është bënë në Shqipëri, siç është Femrat. Keni patur një rol aty. Ishit pjesë dhe e premierës. Si ishte gjithë feedbacku, gjithë ajo çfarë ju morët nga ky prodhim? Ishte një eksperiencë e shkurtër ajo në fakt. Shumë e bukur, por e shkurtër. Jam shumë e kënaqur me filmin sepse u bë shumë kohë që njerëzit kishin nevojë për një komedi shqiptare. Jo vetëm për dhimbjet edhe për vuajtjet që ka kaluar populli jon, Shqipëria, e shprehu në gjitha format në për filmat ndryshëm. Edhe jam shumë e lumtur për këtë, që të fillojmë qeshim pak, se boll vuajtje kemi e që nuk kemi nevojë më të shofim në për filma, i kemi par boll, edhe prandaj u knaqja me skenarin e ati filmi, që ishte Coloreto Cukalli, shumë i talentuar. Edhe pjesa ime ishte e shkurtër, siç ishin gjithë gocat e tjera, se gjitha bazohen tek ai ideali që kërkon tek të nusën, don nusën që do të mamit ja jepte. Dhe kemi pasur pjesë një lloj të gjithë neve. Po që ishte shumë interesante sepse u bë pa buxhet, u bë më shumë dashuri, u më shumë kënaqësi, së cili e njëtë njëri tjetërin, bëm atë punën tonë, dy ditë, pa pikëm, edhe kur kam parë filmin pastaj, që shumë emocionuar me këtë që gjithë ishte një frymë bashkëpunimi e mirë që hajde të japim diçka të mirë për artin, jo vetëm të kapemi pas lekut, se tani është e vërtet që artistët nuk janë fort paguar edhe gjithë e vuajnë këtë, po që në momentin që neve punojmë për të çuar më tejën, dhe punojmë edhe duke planuar në këto kushtet, kështu mund të ecë për para. Donë, për mua, më tepër moral, më shumë se filmi, kishte pjesa e punës që bënd gjitha aktorët. Në fakt, kinematografia në Shqipëri është pak më e lënë pas dore, le temi se e përket zhanreve të tjera, televizionit apo teatrit, dhe kjo jo për fajt e aktorëve, pasi kuptoj që filmi është gjithmonë një zhanër i pëlqyer, po për fajt të buxhetit. E në fakt, më lind pyetja që a do merrni pjesë në një tjetër prodhim kinematografik, ndonëse duke patur parasysh këto problematika. Është diçka në vijë, në plan aktualisht? Unë nuk kam asnjë ofertë, nuk kam ndonjë projekt për momentin, po që po të vi në këtë formë, si që erdi dhe filmi Femrat, nuk e kam problem fare, unë kam qënë gjithmonë e hapur. Unë dua të punoj. Po erdhen mirë, po së erdhen, unë të vë nuk do rri. Nuk do pres lekët për të bërë një punë timen. Ajo është eksperiencë në fundë. Edhe së kur mos marrë lekë, jam e paguar në një formë tjetër. Sëpse filmi është eksperiencë shumë e mirë. Më stërvit, më bën më të prekshme me një gjë që nuk hasësh për ditë. Me teatrin çka më ndryshe, po filmi është tjetër gjë. Kështu që unë i pres këra hapur qoftë edhe pa lek. E bëj më shumë qef, duke qenë që e dua. Xheri, unë të falenderoj shumë për intervistën dhe këto minuta që na kushtove nga koha jote sot në Pink Report. Faleminderit juve, ishte super.
Miqtë Pink Report, edhe për këtë javë rubrikës tonë një erdhi fundi, këtu së bashku me Xheni, ne ju themi mirupafshim dhe të takojmë sërish në rubrikat të tjera të emisionit 30 dielli, këtu në televizionin tuaj, në një report. What have you done now?